Lëzër, ai person i cili e beson Allahun Xhellu Xhelaluhu është krenar që i thot vetës ti se unë jam musliman. I shohim shumë për besimtarve të cilët dikush nuk e deklaron ose nuk e tregon identitetin e tij fetar, ose dikush e tregon, por realisht nuk i jep vërtetësinë e këtij emrit kur i thot vetës që unë jam musliman. Kur i thua vetës dhe deklaron se unë jam musliman, çfarë do thot kjo fjalë? Lëzër, të qenurit musliman do thot se ti je pjesë e besimit të Allahu Xhelle Xhelaluhu, i cili e zbriti mbi 700 lart tek profeti më i mirë, tek njeriu më i mirë që është zotëriu i gjithë njerëzimit, profetit Muhammed alayhi salatu sallam, që është vula e gjithë profetëve. Të qenurit musliman, kur i thua vetës që unë jam musliman, do të thotë se fjala musliman dhe ky besim përputhet shumë natyrshëm me natyrshmërinë e njeriu. Sepse Zoti në ajetin kuranor thotë fa aqim wajhaka lid-dini hanifan. Fitrat Allahi allati fatara nase aleha. Thotë Zoti Xhelle Xhelaluhu, drejtohu me përkushtim në fenë pastër, monoteiste. Natyrën fillestare në të cilën Allahu i ka krijuar njerëzit, sepse Allahu Xhelle Xhelaluhu kështu i krijoi njerëzit me natyrë të pastër islamën. S'ka ndryshim të krijimit të Allahut. Kjo është feja e drejtë, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam në hadith, thot kur Allahu Xhelle Xhelaluhu thot në hadith kutsi, khalaqtu ibadi hunafa, fajtalathum ash-shayatin. I krijova njerëzit me besim të pastër, me natyrshmërinë e pastër, sepse Islami është natyrshmëria e pastër e njeriu. Por thot shejtanët e devijuan nga ky besim. Djajt janë ata të cilët e devijuan njeriu dhe e larguan prej këtij besimi. Vëllezër, të qenurit musliman do të thot se mendimi yt, morali yt, metodologjia e jetës tënde është si musliman. Kështu kuptohet. Të qenurit musliman do të thot se ti je i pastër, ti je transparent, ti je i sinqert dhe ti je me vlera. Kështu do thot fjala musliman. Të qenurit musliman do thot, si thot Zoti në Kur'an, kuntum khaira ummetin ukhrijat linnas. Ju jeni populli më i mirë i dal për njerëzimin. Pra ju jeni populli më i mirë i dal për njerëzimin. Të qenurit musliman do thot se je njeri i mesëm, larg çdo ekstremi, pra nga çdo lloj ane apo krahu. Thot Zoti Xhelli Xhelaluhu wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kështu ne ju kemi bërë një bashkësi të drejtë, pra një umet i mesëm, i drejtë, që të bëheni dëshmitar për mbi njerëzit dhe i dërguarit të jetë dëshmitar për mbi ju. Vëllezër, të qenurit musliman do të thotë se ti ke përfaqësuar dhe ke përqafuar besimin që Zoti Xhelle Xhelaluhu e zgjodhi për ty. Prandaj thotë Zoti në Kur'an, sot ju apërsosa fen tuaj, e plotësova dhuntin time ndaj jush dhe zgjodha që Islami të jetë feja juaj. Vëllezër, ai i cili është fetar musliman do thotë është feja që Zoti Xhelle Xhelaluhu nuk pranon askënd tjetër përveç këtij besimi tek ai. Prandaj thotë Zoti, kush kërkon tjetër fe përveç Islamit, nuk do t'i pranohet dhe ai në botën tjetër do të jetë i humbur. Prandaj vëllezër, ai person i cili i thot vetes musliman do thotë se identiteti i tij ka kuptim. Dhe kuptimi që do thotë se ai beson dhe deklaron se s'ka kush që meriton adhurimin përveç krijuesit gjithësisë Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe se profeti Muhammed alayhi salatu wasalam është rob dhe i dërguar i tij. Ky është identiteti jon fetar dhe ky është identiteti jon islam. Kështu muslimani jeton gjatë gjithë jetës tij. Në këtë rrugë mundohet të sakrifikoj që të përmirësoj veten duke qenë një musliman së më i mirë. Dhe kështu shpreson që me lejen Allahu Xhelle Xhelaluhu a i të ndroj jetë dhe të atakoj Zotin e ti si musliman. Lëzër, ne shohim sot shumë për muslimanve, po flasim për poplin ton, shqiptar të cilët i thojnë vetës musliman, por realisht nuk po din se qëfar identiteti po përqafojnë, ose po deklarojnë. Prandaj të qenurit musliman
në konkretisht do thot që ti bashkangjitesh këtij besimit. Do thot se ti beson atë çka porosit ky besim dhe ti vepron atë çka porosit ky besim. Ti zbaton urdhrat e këtij besimit dhe largohesh prej ndalesave që ka ndaluar ky besim. Po i shet disa musliman të cilët i thojnë vetes musliman, por realisht nuk shikohen ke këta njerëz, ky identitet nuk shikohen ke këta njerëz, kjo vlerë e madhe që ai i tregon vetes se un jam musliman. Prandaj Islami përmban vlerat, përmban moralin, përmban amanetin, përmban vërtetësinë, sinqeritetin, përmban bujarinë, përmban sakrificën që ti duhet japësh në vetveten tënde, por edhe në komunitetin tënd. Pra, përmban vlerat më dha, që muslimani, kur i thot vetës musliman, do thot që mundohet të identifikohet dhe të zbatoj këtë besit të madh që ai e identifikon veten e ti. Prandaj, vlezër, muslimani do tjetë krenar me atë që ai përfaqëson, me atë që ai deklaron duke thënë se unë jam musliman, sepse duke qenë i tillë dhe duke u munduar për të praktikuar dhe për të reflektuar këtë besim edhe në jetën tënde të përditshme, është një krenari e madhe. Prandaj Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu në një fjalë të tij thotë: ne jemi popull që Zoti na krenoi me këtë besim, sepse ky besim ka vlera. Ky besim dalloi nga çdo lloj besimi tjetër. Ky besim dalloi në mënyrën e të besuarit Zotit xhele xhelaluhu. Në mënyrën, pra raportet që duhet ketë njeriu me Zotin, raportet që duhet ketë njeriu me veten dhe raportet që duhet ketë njeriu me të tjerët. Këtë e ka besimi jon. Që na ka treguar Islamin në mënyrë të detajuar. Pra që do thotë se e bën njeriu krenar për këtë besim që i ka. Prandaj Allahu xhelli xhelalu në ajetin kuranor thot kul innani hadani rabbi ila sirati mustaqim dinan qiyaman millata ibrahima hanifan wama kana min al mushrikin. Thot Zoti xhelli xhelalu i thot profetit alayhi salatu wassalam, thuaj çdo kujt, me të vërtetë Zoti im më ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Pra ti si musliman, Allahu të ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Në fen e vërtetë, fen e pastër të Ibrahimit, besim plot, i cili nuk ka qenë adhuruar si idhujve. Prandaj në një ajet tjetër Allahu xhelle xhelalu thot: "Kul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha al-jahilun?" Thuaj, thot Zoti xhelle xhelalu i thot profetit alayhi salatu wassalam, po gjithashtu çdo besimtari, thuaj atyre vallë, ju po më urdhëroni që ta adhuroj dikë tjetër përveç Allahut, o të paditur. Me të vërtet, të shpallur ty, o Muhammed, si edhe atyre që kanë qenë para teje, nëse i shëqëron Allahut diçka tjetër në adhurim, pra, i lutesh dikujt tjetër përveç Zotit, me siguri që punët e tua do të shvlerësohen dhe do të jesh ndër të humburit. Prandaj, adhuro vetëm Allahun dhe bëhu falenderues ndaj tij. Ky është besimi realisht që besimtari bëhet krenar. Prandaj ne po të shohim disa ngjarje në Kur'an ku Zoti xhele xhelalu na tregon ku njerëz të cilët ishin të humbur, pasi erdhi e vërteta, ata e treguan me krenari dhe me vendosmëri atë që ata përfaqësonin identitetin e tyre. Prandaj ne po të shohim magjistarët e Firaunit. Ta njerëz të humbur në atë kohë, kur pan argumentet e qarta, kur përballen me Musaj dhe i tregoi argumentet e qarta, ata më njëherë nuk pyetën kush ishte Firauni, po treguan identitetin e tyre fetar duke u mburur dhe duke deklaruar se kjo është e vërteta. Thot Zoti xhelli xhelaluhu e thot për ngjendjen e këtyre magjistarëve, magjistarët u përgjigjen: ne kurrë nuk do të japim ty përparësi ndaj argumenteve që na ka ardhur neve ndaj dhe ndaj atij që na ka krijuar ne. Pra i than Firaunit se ne nuk do të japim ty përparësi ndaj të vërtetës që Zoti xhelli xhelalu na e solli. Prandaj gjyko si duash, i than Firaunit, ti gjykon vetëm në jetën e kësaj bote. Ne besojmë në Zotin ton që të na i fal gabimet dhe magjit, për të cilët ne na i ke detyruar ti. Allahu është më i miri dhe i përjetshmi. Pra, këta magjistar, pasi erdhi e vërteta, nuk pyetën se Firauni mund t'i vriste, mund t'i persekutonte. Kur vjen
ky besim dhe ky e vërtet, që ti ta besosh Zotin në atë mënyrë që dëshiron ai dhe e kupton që kjo është e vërtet, atëherë je krenar që ta shfaqesh këtë identitet. Sepse Zoti Xhelel Xhelalu të ka zgjedhur ty dhe besimi është një dhuratë që Allahu Xhelel Xhelalu jo çdo kujt ja jep. Prandaj dhe magjistarët e kuptuan këtë dhe e treguan edhe pse do të kishin pasoja prapa. Pra ato nuk u mjaftuan vetëm me kaq, pra ato i than edhe Firaunit. I than këto fjalë, të cilët i treguan atij që nëse të gjykon, po ne po themi se në këtë botë kush do të jetë fitimtari dhe në botën e përtejme. Thot Zoti Xhelel Xhelaluhu, atë që i paraqitet Zoti të vërtet si keqbërës, sigurisht që e pret xhehenemi, ku as nuk do të vdes e as nuk do të jetojë. Ndërsa kush paraqitet tek ai si besimtar e që ka bërë vepra të mira, do të ngrihet në shkallët të larta, në kopshtet e Adnit, pra në xhenet, në për të cilat i rrjedhin lumenjt, ata do të qëndrojnë aty përjetësisht. Ky është problemi për ata që është i dëlir nga mos besimi. Pra ky është problemi i besimtarëve të vërtetë. Ky është shpërblimi i atyre të cilët kur i than vetes musliman, ju nënshtruan Zotit. Kur i than vetes musliman, u drejtuan në këtë besim. Kur i than vetes musliman, shfaqen dhe treguan vlerat e mëdha të këtij besimit. Elusim Allahun e lartë madhëruar që të na bëjë për atyre muslimanëve, të cilët e shfaqin identitetin e tyre, krenohen me identitetin e tyre dhe elusim Zotin që të na mundsoj që ne këtë identitet ta shfaqim në atë mënyrë që na porosit Zotin Kur'an dhe profeti Muhammed alayhi salatu wasalam. Elusim Zotin që të na i falë gjënahet tona dhe elusim Zotin Xhelel Xhelaluhu që të na bëj këtë fetë të kuptuar në zemrën dhe në shpirtin tonë.